Në Greqi u botua në kuadër të 200 vjetorit të revolucionit grek në një studim uniku, historian i njohur britanik Mark Mezauer e sjell të plotë revolucionin grek të vitit 1821 dhe krijimin e Evropës moderne. Në sfondin historik të këtyre viteve përshkruhet se si kur dukej e paarritshme njerëzit e thjeshtë të Greqisë u ngritën kundër Sultan Mahmudit të dytë e perandorisë turke, si dhe të dhëna mjaft interesante për shqiptarët dhe influencën e tyre edhe gjuhësore në atë kohë. Autorin është një emër shumë i rëndësishëm i historisë botërore, europiane dhe veçanërisht i studimeve që lidhen me Greqinë. Vështrimi i tij mbi ngjarjet që zhvillohen në Greqi, po jo vetëm aty, në vitet 1820, janë të para me syrin e një profesionisti. Mjafton t'ju them që vetëm citime dhe burime në libër janë rreth 100 faqe. Shqiptarët natyrisht edhe në këtë libër janë të ndarë midis po themi lidhjes me Turqinë për shkaqe të interesave dhe të pagesave dhe trajtimit që ju bënte perandoria në atë kohë dhe pjesa tjetër janë të angazhuar në kryengritjen e madhe ose në atë që ne njohim tani si revolucioni grek. Autori i ka kushtuar një vend të veçantë përdorimit të gjuhës shqipe, madje sjell dhe detaje shumë interesante, siç është për shembull që në një pjesë të atyre që u angazhuan në revolucionin grek dhe një pjesë e ministrave që vinin nga zonat e Idrës apo të Speces 2 ishuj afër gatishtit të Peloponezit, madje edhe një president i Greqisë në ato vite, në komunikimin mes tyre shpesh e përdorin gjuhën shqipe. Edhe për t'ju shmangur, si themi, edhe zbulimit të këtyre kodeve të komunikimit nga pjesa tjetër. Në mesin e viteve 70, kur zërat intelektual në Turqi byteshin përmes terrorit e dhunës masive, autori Bilge Karasu shkruan romanin Nata, të cilin e nxjerr nga sirtari pas viteve 80, kur represioni i shtetit totalitar zbehet. Në qendër të historisë është një shkrimtar, ish shoku i tij i shkollës që bëhet administratori i qeverisë dhe dy agjent, një burr dhe një grua, për stilin e tij unik me të cilin trajton atmosferën e tmerrshme të atyre viteve, nga e cila vështirë që ndokush të dali pa dëmtuar dhe mjeshtërinë gjuhësore, Berke sjell të shqipëruar nga Esmerina Zalli. Ajo është një periudhë e njohur për val terrorizmi të cilat arrinin deri në 10 atentate në ditë. Dhe ishte në një farë mënyrë nga njëra anë kishim një polici fashiste, nga anë tjetër kishim revolucionin e rrugës, të cilat ishin dy grupazhe që përplaseshin në rrugët e Stambollit. E gjitha kjo në veprën e Karasus Nata nuk vjen e shprehur qartazi, por vjen nëpërmjet një alegorie që është shumë poetike dhe kjo për mua e bën librin dhe shumë veçantë, sepse aq i dhun shumë dhe politik sa është libri, nga një ran në nivel gjuhësor, është aq hermetik dhe poetik. Për të hedhur dritë mbi rezistencën punëtore shqiptare, dy studiues Dorian Koçi dhe Marek Lenkasmi hulumtojnë mbi zanafillat e dokumentuara të saj. Historia e sindikalizmit shqiptar në vitet 1905-1961 përshkruan iniciativat e para të punëtorve që ngren krye për mos plotësimin e të drejtave, shoqëritë e para, profilet të sindikalistëve, grevat më të forta që përhapen zinxhir nga Shkodra, Korça, qytete të tjera si Kuçova, si dhe ndrydhjen e tyre gjatë diktaturës. Është fjala për organizime të cilat vinë pikë së pari me fillesat e një industrializimi në thonjzat Shqipërisë, duhet thënë, pra ku aty punëtorët për herë të parë fillojnë, organizohen, grupohen dhe kërkojnë të drejtat e tyre. Janë kërkesat cilat vinë kryesisht në organizimet vogla, pra ku kemi parasysh shoqëri puna apo shoqëri të kësaj natyre, përsa i përket të grupuar sipas profesioneve në qytetet kryesore shqiptare. Dhe po ashtu kemi edhe fillesat e para të organizimeve politike, sepse jemi në kohën, pra ku dhe lëvizja komunista apo komunizmi, duhet thënë, si një ideologji, sa po ka trokitur në Shqipëri, dhe këto organizime të punëtorëve, pra duke ju referuar edhe historisë së komunizmit në tërsinë e tij, fillojnë dhe shfaqen pikë së pari pikërisht në këto sindikata. Pra janë në nevojë kohës,
pa dyshim që shprejnë frymën e kohës, pa dyshim që ka një rëndësi shumë të madhe përsa i përket të impact pashu shumë të madhe përsa i përket të drejtave themelore të njerëzit për të siguruar pra atë çka Europa Perëndimore e kishte filluar shumë kohë më parë.